Moskonstituimi i këtij institucioni është sikur me dashtë mos me bo hapin e parë. Ne jemi pro zgjedhjes së presidentit, por nuk po don me zgjedh presidentin, 27 tetori do të jetë humbja e tij më e madhe. Nga kjo sallë e Kuvendit të Republikës së Kosovës, e cila vazhdon të jetë pa asnjë dyshim marrja më e madhe që e ka kaplu partinë politike që ka fitu zgjedhjet, e cila po i thom tash qysh na thojke neve është shtru diku në zyret e veta, e po na ndëgjon çka do të themi këtu, e po mendon që ne do të lodhemi, do të mendon që këto veprimet tona nuk do t'i bëjmë për shkak se mund mu pa ndryshe apo kështu, po na s'kem punë tjetër, nuk kem detyrë tjetër, veçse marrë vendin tonë, karriken tonë, sallën tonë, që na ka besu qytetari i Kosovës, me votën e vet, që na ka dhënë sovrani edhe cili i kërkon me plot të drejtë prej neve kudo që jemi në rrugë në institucione dhe na thonë themeloni institucione. Qytetarë të Kosovës, sot i kam dy porosi vetëm. Konstituimi i Parlamentit të Republikës së Kosovës nuk lidhet me asgjë. E ka vetëm një kusht dhe ai kusht është neve që jemi zgjedhur deputet, jemi certifikuar prej KQZ-së me na verifiku mandatin. Kjo ka ndodhur. Asnjë kusht tjetër, as ligjor, as kushtetues, as politik, nuk ekziston mos me ardhë me themelu këtë institucion të Kosovës. Mos konstituimi i këtij institucioni është sikur me dashtë mos me bo hapin e parë. E për pa e bo hapin e parë, nuk mundesh me e bo as dytin, as me mrri 100 metërshin, as me përfundu maratonin, e asgjë tjetër në jetë. Pra Albin Kurti sot e ka nalë Kosovën mos me nalë, mos me bo hapin e parë. E ne jemi këtu me thirrë me bo hapin e parë. Dhe me ndodhë marrëveshjet politike. Si aleancë, ne jemi pro konstituimit Kuvendit. Ne jemi pro zgjedhjes së presidentit. Ne do t'i ofrojmë 7 votat tona në këmbim jo të pjesëmarrjes qeveri e as të një pozicioni tjetër, veçse të miratimit të 6 pika. Këto 6 pika kur nuk janë diskutu. Letrat që na kanë dërgu partitë politike kanë qenë tentim me na fut në diskursin e tij politik për benefitet e tija politike dhe publike, por që s'kemi pranuar. Na e kemi një kërkesë thjesht, vepro, deklaro për 6 pika tona. Ende nuk ka pas asnjë deklarim zyrtar. Ka zoti Kurti përveç votave të veta, partnerëve të vet. I ka edhe votat e aleancës për me e zgjedh presidentin. Por nuk po don me zgjedh presidentin, për shkak se ai don logjikën e tij që na lodhemi, por nuk e kemi na se kemi besim. Logjikën e tij se ne gjunjëzohemi, por nuk e kemi na gjunjëzu. Dhe logjikën e tij që ai duke marrë kohë na vendos para një akti presioni për zgjedhje 27 tetor, kur ai po mendon që do të 27 tetori do të jetë humbja e tij më e madhe.